Miqtë e emisionit Foli ju përshëndes nga Gjorica e poshtme. Gjorica e kuqe, Gjorica e historisë. Jemi rikthyer në Gjoricë sepse banorët kanë një hall shumë të madh. Tokat e tyre të lëna enkas për kullot, Bashkia e Bulqizës ka vendosur t'i japë për panele. Një fenomen i frikshëm që po shihet në të gjithë Shqipërinë. Banorët janë ngritur me të drejtë në protestë, dhe me të drejtë sepse nuk din ku çojnë baktin. Janë me qindra e qindra kokë bakti në këtë fshat. Ju shikoni, unë ndodhem buz drinit dhe shikoni çfarë fushash që deri dje kanë qenë toka buke do jipen për panele diellore. Fusha e Gjoricës do jipet për panele diellore. Sa ta syri. Shikoni në krahun e djathtë dhe në krahun e majtë. Pushini Jordi. Përçish ta frymos unë. Përçish. Ku do të çoshete që te ta kum. Çish ke bë? Se te thu unë pronën tonë e morrën. Po ku e kemë pronën? Po ku e di ti? Po pse erdhi unë? Mos u merr për dashje, nuk për kozën e samurai Jordi. Ti flet për veten tonë. Unë nuk jam dakord. Ajo është ti thot për vetë me vetë nuk jam dakord. Ti thot për vetë me vetë nuk jam dakord. Unë jam dakord, ti do votim. Jo, Një pyetje shumë e thjeshtë qeverisë. Ku t'i fusin banorët delet? T'i fusin xhep, nëse i toka për panele? Sepse kjo po na ndodh në çdo cep të Shqipërisë. Po na ndodh në Levan, po na ndodh në Seman, në Cakran, kudo. Po na ndodh në Ersek, po na ndodh në Pogradec. Çfarë ka ndërmend qeveria të bëjë me tokat dhe çfarë ka në realitet synim paketa e maleve? Sepse kemi ardhur në fush. Paket malesh në fush është e çuditshme. Megjithatë, unë kaq do them nga fjalët e mia. Të tjerë do i thon banorët, sepse unë i kam mbledh një pjesë prej tyre që ja ku i kanë lëshuar dele. Le të flasin ata, ne flasim përmes zërit banorëve. Banor, shumë faleminderit. Përshëndetje dhe është kënaqësi sa herë që vim Gjoricë. Kemi qenë dhe një herë tjetër. Shumë faleminderit për pjesëmarrjen për ardhjen e juaj. Faleminderit. Nemi do. Bab, si të quaj një herë? Si të quaj? Ja, mbaj këtu poshtë që mos na krijojnë një kështu, e ndezur është. Si të quaj? Ferit Cam. Sa vjeç je Ferit? 75 vjeç. Këtu je lind e rrit? Po. Këtu në këtë tokë? Po. Te kjo tokë çka ka qenë përpara? Të falish. Qeveria e Nërës, këtë tokë ka qenë këtë pyll. Pyll? Po. Edhe kemi, kush dhe banor që kemi arë nga Vllaca. Po. Ne jemi mërgjin nga Vllaca. Po. Çdo banor që arë nga Vllaca, kemi pagu për mërat katunit, edhe kemi blenë tokën, e ne kemi pagu fleshtë tonë, kanë dhënë flëri, për të mbajtë mërat e katunit mëra. Pra, të parët tuaj kanë paguar flori për këtë tokë, Po. që ju të kullosnit Që të kullosin baktin. Po. Çdo një ishe vite, pa pagu mëran, së në verë të tokën e tjerë, së në rritë, se të në tokë. Çdo një, çdo program, çdo vëj që kemi arë prej Pra të gjithë ju, kjo është toka juaj, po thoni. Kjo është toka jonë. Enver Hoxha e prishi këtu, ka qenë Po? E prishi edhe e bëni tokë buke. Edhe kjo sot ekziston tokë buke. Ku erdhe mëse që në 92-95 për të shpërda,
dëshim ta morim, ta bëjmë Po tokë të buke. buke. Po. Po. Ne prap, Ja ta dëgjoj. ne prap u mlodhëm Po. edhe me këshill komune, Po. edhe me këshill komune e kom shkruajt, Po. edhe me këshill komune e kemi bën që kjo të rrje Barakatuni si që ka pasur tonë. Pra ka vendos pushteti vendor që kjo Edhe pushteti vendor, këshilli komunës, e kemi bën edhe me këshill komune, edhe me ne si shatar, që kjo të jesë Barakatuni. Tani sa kope kanë mundësi ose e kanë ushqimin e vetëm këtë kullot. Të shi, këtu, mi 4-500 kokë dele kemi. Dele? 4-500 Po. kokë dele. Lëp kemi, ore kje, çdo shtëpi ka lëp. Çdo shtëpi Që vjen te kjo që vjen kullot. këto. Po. Jemi 80 shtëpi. Pra 80 lop 80 shtëpi, minimalisht. Sigur ka një lëp, 80 lëp. 80 lop. Po. Edhe bati sa dush që hanë në këtë tokë. Që po mor kjo tokë, Ne s'kemi kush kemi. E s'da vinë fëmijët tonë më këtu. Ne pretendojmë që na vinë fëmija jërë këtu prapë. Që në bazën e kësaj, ato kanë shpesa që dinë të këtë. normal. Po se, po na mundi që do, ne s'kem, ja ne do të dalim mo, s'kem në Evropë, se s'vjet fëmija jërë këtu mo. Po ju s'ju largoj turku. Ore, ka qenë ai Zogu. Që në Enver Hoxha që qushim shumë reakcionar. Po prap, nëzion nuk ka, një gërvishtje nuk ka po në fatasa. Sjo se ka një gërmë se ka dujtë. Ja Enver ta Hoxha. dëgjojmë, ja Që ta- qushim po të thekër. Nëse këto bënë më të qisë Enver Hoxha, në sharëm Enver Hoxha, të dullin më kështë Enver Hoxha. E kuptoj. Ja ta dëgjojmë të lutem. Kaq. Kaq. Dullin më kështë. Jo, tani ç'a ndodhi në atë moment që ju pam në përleshje? Ç'ishte ajo përplasje me bashkinë? Ishte dëgjes, ç'a ishte? Ishte dëgjes. Dëgjes, ë? E para. E dyta. E dyta? E dyta, se e para e ka hongër. E hongër. Se gjithë janë gënjë me një ma nesë. E s'ka problem. Tek e para u gënyet. U gënjë. Tek e dyta? Tek e dyta jemi bët gjithë kundra, të gjithë kundra. Janë në bitë 80 vetë, 70 Po, vetë. tek ato firmat që pashu. Po, janë bitë 70 vetë që kanë firmos. Kundra. Në më si harri la Kundra. Alas kanë arë cullë këto, si janë shkanë të Itali. Pra, 80 janë vetëm këtu, se ju njerëzit i keni jashtë, apo? Jo, sa jemi në plesht. Deshe kom 4.000-5.000 kom jashtë. Asë kjo, vetëm një gjallë. E kuptoj. Edhe sa ka ki, jemi Qereku, a kupto? Vetëm Qereku ka mbetur. Qereku këtu, që ato 6 firma. E Jemi vërtet. Qereku. O, nuk futet njëri kom, po të kemi fëmijë këtu. Nuk futet kom njëri këtu. Po janë në Itali. Po si kemi, i kemi vetë dhe rëllat. E qartë. Faleminderit. Respekt. Faleminderit. Përshëndetje një, Përshëndetje, si të quajnë? unë quajnë Demir Krosi, antar i pleqërisë për 70 familje. Pra je nga kryesia, Direkt i zgjedhur me me fshati. votë, nga fshati. Tani ne, me thënë drejtën, na i murën dhe pro na erdh njëni, Po? një fshatari jëni, Po? na i murë dhe prona këtë firma, po pa shkruj sa dëlim, sa ashtune, e kemi dhënë një firmë na. E keni dhënë një firmë. Po, Po pas sqaruar. pas qaru se ç'do bëhet, Aha. se ç'do ashtune. Dhe përfundimisht u mblodh lagja, katuni ishte për s'dyti. Po? Ne na del tani se vinë prej Tirane të bëjnë panela diellore, po është e bllokuar me këj veni, prej aty na kanë thënë, Po? që ku është jene, dera që nalt, Me postoblok me pastaj. postoblok dhe vetë rrjet teli këtu, unë dhe bllokohet rruga komplet, edhe no, si fshatar, nuk kemi as një zhjo tjetër përveç se që këtë maraj për të kullot baktit. Tani ku fillon? Atje në fillim fare tek Fillon ku hyn ne aty ka to shtëpit. Aty tek ato shtëpi? E del atje në Odrinja atje. në rreth Kodrës. Këtë të Maqedonisë. E kuptoj. Maqedonia. Po mja, jemi në kufine këtu. Kufin, imi në kufi. Ky drini a është kufiri? Po. O, gjysë Dhe- të ti. E kuptoj, Ej. e kuptoj. I bë thirrje i diromës tu. Si ta kesh dhe menën me në largu prej fshati. Ja ta dëgjojmë të lutem, Me në ta largu dëgjojmë të prej lutem. fshati këtu. Po?
në të vitë morë baktit, në të vitë morë në lëtë bëjnë një stallë si në kotën vehërë, si kanë qëtë tufzat, e në të gremi, tu mos s'kimi shbemi, s'kimi ku t'i kullosim baktit, s'kimi ku t'i kullosim. Ne imi të ardhën pri blace, e kemi e kam pasbirë të parë tonë këtë vend këtu, e në kotë me rrumë, no me morë, kemi met ka 2 vetë në përshpia, mi morë qatë grue me shku, me delë në Italia, kam me shku, se këtu mos s'kemi më shpejmë. Pa i bie që ju tini? Në gordi kretë. Te, no i bëjmë thirrje e Romës, kapi kryetare në bashkisë, vita shof këtë vend tune, se ajo i boll ato bisedat për atë në zyrë, i bë thirrje në atin e kryetarëve. Po ju nuk ishit folë herën e parë me kryetarin e bashkisë? Qa kryetarë të so pas kryetara, as dreq, ve birë dhe langaraqa këtu. Langaraqa Mos t'i ofendojmë se si jo, kemi ti ofendoj se Jo, nuk i kemi këtu. Pik turpi vi këtu, e në thonë, mori marajnë për të bo panela djellore këtu. Këtu në fush bukës, tok buke kje, nuk E kuptoj. Po pra më thatë ju që këtu ka pasion kote Mirë, derit. kam pas mjellë grun, misër, grosht, Po mirë, si e ndryshuan që e Si bën e këto kjo ndryshuan e dim. produse? Sheve te ka që të rëzikshëm si janë këto, që e bën atë certifikatën, e shef këtë fshat nuk, Po, s'ka certifikat pronësi asë njokët. pra Gjorica e poshtme, Nuk ka certifikat vazhdon se pronësie. ne dim këtë që nga Po. emisioni parë, po Po. vazhdon të mos keni? S'ka, ka që të Pra, rëzikshëm njën as këto. shtëpi, as tokë, S'ka fare. jeni në ajër. Naj, ka që të rëzikshëm njën Ja, këto, edhe gjërë më që e bën certifikatën e pronës për një biznesmen, Po, e bën ka shpet, sa se merë me men mo, unë nuk japim halë se pune. O, baraj ka toni, mërë, e bjerë parë tonë, që da shesim ma, që t'japim ati qitin. Ka bukër e paske me ka desër në ato, për në e pashim ato, ajo është e jërë, pash ma mëjë, për që ka Nuk mund vitë t'ja prona me shira. për bukër për që pash ma mëjë, se që ka me ka desër, ato e ka bjerë, e ka bashkia me ka desër. Pse erdhe këtu? Sa ka dasë? Na boni budalla këtu. Ajo prone. Na boni budalla, më pse erdhe Ka po këtu? bashkë me këtë. Ato jo në blacas. Vaj ato që binë me Flori për mua. Na bine në certifikatën e provës atë e ne, si, na e mushin mendën e si popull, kjo është e bashkisë. Për në kim ka qenë komuna këtu. Pse se mur komuna këtë provën, për në e la katunë. Komune është bo më lonë mëra katun. O me vendim që komune. pra është me vendim që është baraj katuni, kolot Na katuni, ka po. përfaqësu ne ish komuna, na ka përfaqësu ne si Se këtu janë të dëme parcela këtu, maraja. banor. po, Këtu e ka vetëm blaca. po, Shkësh atje baton e ka zëgjës. Jon ato agjis shkëll. Agji nuk e kanë ashtu ato. pra as atje, as në Gjoricë të sipërme, ka Gjorica Po, që sipërme? e ka këtu në ato. Nuk, ja të lutem, të Edhe lutem. ato, edhe atje në gjërisë sipër nuk e kanë planifikuar. Pra as atje Asi kanë këtu lënë e këtu. kanë lënë këtu ne. Ku di qim në lëtë? Po mirë, lejohet në gjithë me Nuk e di, kufiri, do e dim panele? se 500 metrë larg kufinit, Aha. nuk ka drejt. Se ka kontrol Ministria e Mrejshme këtë. Po është kufiri. Po kufiri këtu. Pra ne po bëjmë emision kufi. Po, kjo Pra është po të kalojmë andi, vjen dalë polici i Maqedonas është atje. Maqedonia. Pra ne i bë thirrje i Romës si ta kesh dëm me morë këtë baran, merin e lëftë e në dhejnë, e në të qemë bashkit Bulqis, u bë thirrje këti në medjave Po, 24-ës, nus 24. Thuj, mos u bë mos u bë pjellë qeverisë, thuj ju media tini pavarun. po pse më njuzi i ka thënë gjitha, I ç'ne ka këtu? dhënë breshka, i ka dhënë, i jepte në përmjet, merte njerëz në përmjet. E kuptoj. Mirë, Shti, okay. këtu në shokë im janë të deme me antar legje. Gjerica, këtu Gjerica, e poshtme, ka 2 antar legje, me fillon këtë rëshesh më të kërë janë dishez, e tërmaj, janë tjerë që përgjigjen për E këtë. kuptoj. Për këtë,
që të ngjeris poshtë të përgjigjshme unën e qiki. Pra ju jeni Si ma zgjedhëm prej popullit. ju jeni të zgjedhurit për këtë tokë edhe për këtë fshat. Po, E e në qartë. pënigat rresa se që bëhet, s'kimi të katë, no, se s'ta pajt kush, po në zonin e qëtë. Shkova si antar legje, mas i mora vesh, ta thash punë e firmë po. I thash shko bab në shhajtën e ju mediat, a i buri që ka hi për këtë punë, Po. e ka në dëshok qjerë, Po, ka një 10 delin, 1 hektare ka të mshet me në meret katonit. Se është e dema ju, to ka bukë, s'kje ka pra qënë 1 meret. hektare ka të vetën ai E personi. ka të vetën, e ka timen e të ati qetërit. E ka fajt në gjartë edhe e mirë. Kur ka arë për të bëdhë firmat, Ha, është e juaja e ka marrë ai? po, e ka mora, e kanë morë shumë zjarë. Të shti, kur dha, erdhe morë firmat, o zotni, më tha e për 1 hektarë, për 1 hektarë dhe i delin, 1 hektarë e ke zonë të. Kur të shte nga del, dhe vitë ta morim këtë preja gje. Ku dishe, këtu të shte, Sa është sipërfaqja? Për çfarë sipërfaqe flitet? këtu flitet për kërët këtë mej. Po ata 182 nym. 2 hektarë to. 400 delimi ka morë. Te këtu e në 100 edhe 17 hektarë, edhe 27, edhe 220 delim prapë do të morë. Du t'i morë. 242 nym. Du t'i morë të shte, edhe shkapa shkova si antar. 22 hektar. Po, shkova ke administratori. Po, ja, lutem. A denarit, Lutem. se unë i harri dhafët me ne. Po. Ma si e mora vesh që dënë me bo me bloku këtë me rajnë e katonit, shkova edhe kapa administratorin e komunës. Orë zot një ha, te i thashun ke ardhë, që më ke zjedhë ndar lagje, nuk më ke zjedhë, më ka zjedhë lagja ime mu. Po. Muën e këtë. Kanë shumë firmat bura dhe të. Po. Thash, si është ke punë, e nverhojgja e mull 20 vjetë. Mësër gësh, grun, patate, prisha gji, ka qënë pika e bëritimit. E deri ke vorët e belës, me raja gjiris poshtë ka qënë tokë buke. Tha e ka bashkia. Ku e ka morë bashkia? Si e pas ka bashkia këtë? Të atë mirë sërit bëjë që shdojnë me rajtë katonit, është të shkëllë me vendim qilë komunës. Hiku kërëtaj komunës, bëjmë prada, ajo, si e qurë marat, festime mjeshtëri, se s'ja kam pa, që se kam votu, për to nuk ja kam pa, ftare në sajtë vi njerë, këtu në ke popli. E po, votën ja ke dhënë asaj? Peshti, unë nuk ja bëhëllë saj pune, këtu janë, mos thënë me rejna që se i kumë nahër, janë mbi 500 kokë dele, mbi 500, mbi 4 tofë, ka 200-600. Janë me faktë Po i kemi dele të rreth e rrotull, ja ku janë dele. Që nuk kanë ardhë, nuk kanë ardhë edhe 2 tufë tjera. Po, janë dhe 2 tufa Edhe tjera. unë i kam mëna, a i ka mëna. Që i kam me letra, jo me... Si dvi qeveria, dvi qeveriat me forcë, se kësa i thonë me forcë, të rëzësh, të majsh poplin, të majsh gjërisën e poshtë, gjithë gjërisën e poshtë, për panelet, për 2 vetë, për 2 oligarë që ka në Tiranë, Kush janë këta? I dini emra? ato i dim se i kimi piktuna, i kimi piktojme, Jo ditë këta vetë. këtut, ata të Tiranës. A se dini kush qiet mrapa? Pike Berlina, se panelet i ka Berlina, si ku mund? Ha, Belinda. Belinda, i kërkëj kryeministri, në qoftë se dëmadhet vendimi për morën vumjen e paneleve, Gjërica e poshtë këto 500 frem këto kanë maru. Në timor në delet, pika e burri që rëmë shkopë që avalë, e në unë, shkem të shemë që të ke bashkia, të fujim lëp, e fmit, se fmit e më patën, marë bajim, a vetëm taj thë përgjigjesh për me rajnë e katonit. Po në, të ku imi në, se si të vitë vend panelet taj dhe azonë, unë dhe vi 15 ditë për Itali dhe vitë lehem ndërinj, a së letë lehem ndërinj, se blokohet ajo, ajo shtoke blokume. Për në i lutën, i bëjë thirë i kërministë. Pra ju kufirin nga Drini, do ta spostoni atje pastaj? Po, dhe zëjet, Kufirin. po, dhe zëjet toka. Pra kufirin e kemi pas me Drinin, me Maqedonin, tani da keni atje në rreth fshatit. Po, është e zonë, dhe e zonë. Po pra e kuptoj. Sini laf 100, i bëjë thirë i kërministë. Në qëftë se dënë me maj poplit. Në qëftë se dënë me animu, nuk du të ma bëgjohet, më lënë timen, së toka ime. O toka ime, o të cudhve, mu ma le beba, unë do ma le cudhve mëj, si gjithë unë edhe këtë tjertë. I bëthiri kërministit,
Më në morë më qafë, e ka shurë 2500 e këni kile naftë. Po dhe me 7.000 dashër. Po, ku ti morë unë, Po e me 7.000 e ka dhonë. I bëjë thirë kemi njësi, ti shohë popull, ti shohë fukarat. Nuk jem të i kërku gjohë, tokën time. Mos mi shqit ato 5 dele ti fugji. Se fugja mund. Unë që dhe kur të bëhat kinjë që të habuk. Se unë marë 120.000 lek pension. Unë marë 20.000 lek i lasën muj. Po kam dritat, po kam ujt, po kam mikun, po kam mordën, kam vdekin i kam këta vetë. Ku ti morë unë? Se ti hekë që do 5 dele, e ne e që do 200, e që ti 10, 50, 100, bëhen 600 kongë dele. Pa rrena, 600. Që ke janë këtu? Edhe një, unë 2 e qëtër mi tjerë, 20 shpaj, 100 lep, nuk thomë kështu të bëj bëse, vita verifikoj. 600, 100 lep, 700. Po më shëllë kjo, sa di që të mëshilet, dhe vajnë panelet, këtu panelet nuk ka, ne imi të maru, ne imi të vdekur. A nuk po që nuk më të ven panele këtu në këtë foshme. Unë nuk kam shpëti, kjo ka qënë të buke. Ju këtu bëni edhe festat, më thanë, ë? Që tu Këtu i bëni edhe ato festat. Po. Këta që tu me të Gjithçka këtë. Vim për që kjo. Që kjo turizmi jo. Kjo është turizmi i cullë. Edhe ai thot bëni bujtina, thot. Po bujtina, po. Fusha, Vim franceze, vim këtë. vin me Me magjina, me kambigja. këtu mund vin me rulota. Po. Vimë këto kanë fitu. Ka fitu me 4 cika e gusht. Tani si u ndat me atë dëgjesën. Ju thot jo, i përzut, ë? Jo. E përzut. Jo. Po të pashë duke u shtyr aty. Unë quhem Lutfijella, Po lut. banori Gjeris Poshtër, Mbaj pak afër pak. banori Gjeris Poshtër, Po. im dhe rrit këtu. Unë mu ka rrit baba, na ka rrit baba 6 kalamoj, Me maraj. 6 kalamoj, që unë jam sot. Unë vila i tjetit thot që nama tokën, unë s'unë e lëndoj babën atje në vorë, që thot mor djallë unë me qatë tokë, me qatë merajt, rreta, edhe Ti e sot ndërzo. t'japish, unë nuk mund t'a lëndoj. Edhe nuk jam i ndërgjeshëm që ta, për vetë se që tu jam të jetu. Hajde shefe, naha kum 4-5 berra, lëpe, kretë, që tu ka jetën në, me që to bëmi i dere. Ndri lemi në gjimbe kështu, të që surpër. Mu ma ka morë tokën ndrini, janë që se fër një lafë që nuk pa ashtë, unë firmos që të arrestohëm, që mu këtu në vend. Edhe mu tokën ma ka morë drini kretë, ka kalu tokë Jugoslave. Edhe ne, në vend se të jepshin unë 300 metrë tokë kumë që ma kalon drini, Po. që ato mjëlli kopë, me që ato munohën ashtune. Edhe këtë që më raje që do të kaloj jetën me ato, në të du me ma morë. Shpartë që do të morin pasunin atë ku jeton, ka morë shpartin, unë nuk e di me qarë, se si, që qarë koncepti kanë ato, nuk e di e zë gjumi natën, këto që të morish pasurin e tjeti dhe të finish i tjetë natën, unë nuk e di që fshin këto për vete, qeveria të menoj dhe të shofë gjendjen reale, se si zhvillohet. Faleminderit. Faleminderit. Ju që na qoni zonin ton ati ku duhet. Faleminderit. Halit, E për Halit, e lavin e Halit. erdhe prapë në Gjoric, po këtë herë jo për atë problem në ujit, u harru uji, u harrun bujësia, u harrun gjitha, tu po diskutohet mbi jetesa, apo jo? Jetesa po. Po shkojnë më keq. Më keq se s'bëhet ma. Ma burë se Halit Leka, A kuptoj. Halit Leka Gjoric. Dhe më thonë lindur e rritur këtu. Kemi fmit, kemi tokat tona, po kjo është toke e përbashkët. E juaja po e E përbashkët? përbashkët e trashëguar. E trashëguar. Diçka trashëguar këtu, unë nuk e di se si bën këto vendime të shteti atje, do të thonë Po Ropa. pra se kjo është pyetja, si përfundoi tokë shteti kur ju e keni trashëguar? Kjo është tokë, me rajka tuni edhe vakuf, i thomi ta thashtë edhe më parë, Po, që quhet vakuf, këto mirë mos e preki askush. pra tokë vakaf, tokë Vakuf, Zhinov të ndësh, të zaptësh këtë pronë. Po ato nuk kanë dinë imam. Sepse kjo është e të gjithë. Nuk është për shembull se ma merr mua. Jam i doptër, ma merr, ja merr tjetrit, ja merr atë brezave që vinë. Edhe ki ka zgjerë një paket malesh. Le ta bëj fushin e Gjoricës mal, edhe le ta zaptojnë në fund, vërtet. Po kjo fush. Si e vë zbatim ligjin e paketës maleve në fush Gjoricës? Mund mësova që e ka dhënë me ankand, ë? Po në kanë se kështu. Pikës pari në si që deklaruar dhe këta tjerët,
ky ka lënë ne pa certifikata pronësie. Kemi këtë banor s'kemi, edhe shtëpiat i kemi hava. S'ka certifikat. Po ki nxjerr certifikatën e pronësisë, do të thonë me rast ka tunit ja bën në mënyrë më të shpejtë të mundshme, i bën certifikatë dhe nxjerr nën ka. Pra certifikata i bëhet gjithmonë kur i merret toka fshatari. Po e bën sikur të doj vet. Po kjo është shkelje ligji. Megjithatë, këtu do ndërhyjmë sepse populli Ju vetë çoni në gjykat? do të shkojë patjetër. Do t'i bëjmë letrat edhe në spak do të shim. Është e go. E kuptoj. Do të drejtojmë edhe se ka shkelje ligji. Kujt ja mori të drejtën bashkia që këtë ta bëj pronë të veten. Sepse ajo dihet publikisht, nuk është pse sa e them. Kjo është trashëgimiu nga brezat që e më pashëm. Kujt ja mori, kujt i tha që kjo është pronë imja? Askujt. Thjesht e privatizon, e nxjerr nën kont, ja jep oligarkëve se ato i kanë mundësi të bëjnë diçka këtu. Po bën diçka po mua më kufizon. Pra po thua këta që i kanë këtu, këta nuk janë pronar të vërtet, ë? Jo. Ka njerëz të tjerë mbrapa. S'bën çka pronar vërtet. Pastaj këtu vinë fëmijët. Kjo është si thosh shesh edhe për të luajtur fëmijët. Vinë nga emigracioni, dalin bëjnë për festa, ditë vere, bajram. Në vrus, dalin këtu fush për të çlojë me lëviz. Nëse ne e në verhëzën a i mori pronat kret, i mori shtetërore, për të pak të na lindë të shkelim ta. Kur si kita zapton, e ne nuk të lenë me shkel. Kje zapton kret, kje bo privat kret. Nëse t'i kërë vetë është, unë të ta morë për dile punoj, dhe t'ja 5 lek ashtë të... Pra po këtu kjo është më i keq se Enveri. Më keq se Enveri, kjo problem. Dhe ki tot e zapton kret, e s'lenë me shkel. Tot më s'ka nuk, Po toka ime. Po toka gjithë. Ta marr vesh. Ndaj lutemi ju, falenderojmë ju si media që ngrini zonën e Unë qytetarëve. ju pash në protest dhe ju pash tek portali Bulqiza ime. Për qenë transparent. Unë duhet të jem shumë transparent sepse diku e shoh. Sepse unë si gazetar duhet ta shoh se unë nuk e di se ku i pikon çatia shqiptarëve. Unë shoh protestën, ndjek protestën dhe vi. Faleminderit. Besoj që nuk do të bëhet, sepse do thonë rezistenca ne do rezistojmë, sa mundësi kemi për të rezistuar. Edhe nuk do të realizojnë. Po mua më thanë që ka edhe fshatra të tjera që kanë dhënë tokat me ankant. Nuk jeni vetëm ju. Po është tokë nostren. Po dhe aty u bë përplasje fizike. Edhe nostren mali. Po mirë aty është mal akrosika, nuk kemi Ditë pa këne, Nëse shkon atje. Po atje ka asur në kundërshti apo jo? Kundërshti fizike edhe atje. Edhe nostren. Nuk e arritet aty. Jo, fush, nuk është mole. Edhe në Koçaj do japi për ujin edhe atje ngritur. I pru atje ta fus. Atje ka Kjo rezistencë. bashkia juaj, a ju dëgjon? Bashkia po këtu ti the strumullari. Orion. Me ato burra. Strumullari është e Tirana, s'ka punë bashkia. E kjo Belinda Balloku, Belinda, ka vu Belinda atë. Na ka pru bashkë. Se Belinda e pru, se s'merë të vota. Ajo së në madhe rrështë dhe veta. Faleminderit. Rrofsh, faleminderit. Se do shkojmë në publicitet. Shefe qarë thoshin. Dhe aji firmë që dhe vje këtu, i dhon ka bashkis, sa i dhon ka 1.200.000 lek, pare vjetra. 1.200.000 lek? Në sejnë, thot, ja dhon ka bashkis në vit, thoshin. Po. Ja dhon ka në bashkis për të maj bashki në kom, se pak bashkia ka minjerën ataj Bulqiza. Po? Mu mërë taksat atine për njerëzit. Rentën minerale, po? Po vjen e në merë foshën e gjeri, këtu foshën tonë, për të pasuru bashkia me 1.200.000. Për 1.200.000 do jete gjithë tokë? Po para e mera i firma. Fitimet e kësaj toke, u shoku oti lumë gazetari, fitimet e kësaj toke i ka oligardi që e ka morë. A u t'i lidhën me Berlina, Balokën e me gjithë. Nuk i merë bashkia ime, 1 milion hajtë ja punë. Hajde se i kundër 5.000. Ja pun 1 milion nek. Po s'mat bashkia me 1 milion nek vjetra. Ta i merë oligardi me tokën time të gjithë katunarëve fukara holëve. Bashkia merë të këtë zonë. Për 1.200.000 lek. Ja se jemi në fund dhe do kalojmë publicitet. Po. Bashkia e merë taksën. Qa u premto popullit që ja zapton këtë pronti, tash u premton për shembull që të bëj panele elektrike du jap
Një korrent. Ka një lënet mu, jo shë. A ne këtu për 5 vjetë. Ne sa taksa ti merr Ka një lënet, e për shpaj. Ka punë po. Jo hec. Ju ka thënë ai. Ato përfaqësues ishte sekretari i Këshillit Bashkiak. E kuptoj. E E kuptoj. Okej. Ja. Të nderuar miq, do kemi vetëm një ndërprerje të shkurtër publicitare. Do rikthehemi me të tjerë banor, sepse banorët e Gjorisës poshtme po shprehen kategorikisht kundër të vijen panele në kullotat e tyre. Menjëherë pas publicitetit. Mi se mirë, rikthehemi në pjesën e dytë, ndodhe me banorët e Gjorisës poshtme. Ata janë në protestë prej disa ditësh sepse ka mësuar nga bashkia që toka që i mban gjallë, pra kullota e fshatit, do jipet për panele diellore. Si quaj? Mund që mund i badhi. Po. Në fshati Gjorica poshtë. Po. Dhe u lumshim kam ju se na respektoni për këtë gjeni çështjen. Faleminderit juve. Dhe ne kemi këtë problem. Unë se mushi 60 vjeç që kjo është malaj katoni. Për para në kotën vetë që ka qenë tokë buke. Me misër, me gërshë, me fasule, me gjitha. Edhe u për sistemi, edhe lanë tokë buke me këshill, me Vendim të këshillit komunës. Këshilli komunës. Për maraj katonit gjithë. Normal. Si ku ka qenë. E gjithë bim qiton, shëm, lëp, vend, ual, lamindëri, vin turista. Turista vin. Bebi festu. Të një unë gërinë në du të nabën me pandil gjelore. E qartë. Po këtu të e bashkijis, ato bashkijis tonë që kanë fitimin të që mojnë një 3% pagujnë 1.200.000 lek në vit. Po. Në vita. Për këtë tokë që merë, je bashkijis ai firma. Po. Kurse ne jesim të bloku. Ku t'i shkëm ne, ku t'i shkëm në gjanë? Me jemë të e. Na ka po 2.500 lek një kilo vëj, 1.500 lek një kilo marona. Ku t'i rashim, ku e ka në me në qoja e dira, ma? 8.000 nofta. Të në mërë shumë një pak herë, si në fatë, fati, këtune. Të mërë një kësë na i muket, mo. U po ma kësë mërë hëjshën, e rejtë për dhe na shite ka i kina të përzime me urin, pa e mërshim, se nuk e shefshim. Ka i kina na i muket. Na zhjithë një këta bashkije, një Berlin dhe Paloku, atë e zhjithë ajo e pësleministër, se kështë thot e jeti. Po e këpa si gjithë me këtë, e këshu i duhet ta, ga pa burra, se s'ka burra jo. Ta komandoj kësh paja. Mos i ofendojmë. Jesë ofendoj ish, me që doar prapë jo. Që doar prapë. Mos i ofendojmë, okej. Kurse me më pa mu, unë kom një dhot bilik në gjepën e gja e dur, që këtë qetit morë për bjeri kile dhej. Ta, ma më në shatë qëmë mu, se buk me qëmë të havën, qëtë gjohë s'kum. Se s'kum ta ka me shumë, qëtë e vitë të për punu, s'kum lek me punu tokën. Ku? Fiksi. Unë, për shumë, baba ka, edhe unë e kom shumë një firmë, po e disha për dhe delim. Je për Për një shumë delim. Për shumë delim nuk e e shisha ditur i thosha, hetë si e volë. Je të Allah të vlla. A, po ta boshet taj, për shumë, gajt një i ri, ose qoni im, ose qoni i këti. Me miratin poplit tu, ta bëm shikët, dhe korendin e kini pa lek ju, lagja si ju e kini maraj, ju fiton me asgjë nga po, ky mes. të derë dhe të linin Ju pepe. qa fitojnë banorët nga ky panel. Bukur, asë gja. Përveç se Dan. ngeleni pa kullot. Pa kullot, janë delet e, janë. Këtë që do i kim ne. Detyrohemi atë Më na morën në këtë, ma herë, nga banorët i japin. ma herë të na mosh parti në këtë, na hej këtë, të tasë një luftë, që të na hej sashën, të lirot e dira mama. Unë s'jam dakord për e. Qa do bësh? Qa do bësh kur të ndodh? Po të ndodh, unë dhe kënë, unë dhe marrë në cullë, di thëtë më hadi këto, se unë valë ju, Do i silli këtu të po mërë? këtu di vinë. Gja burra e cullë. Këtë, me burra, me gja, me cullë, që do imi le. Pa na mosh parti një, në lokatin. A si Faleminderit. shpat luft të si atin dhe një zarit, në të shpat. Faleminderit për jush. Faleminderit. Po, të flasësh më shumë se dy llafe. Përshëndetje Tu ja jemi të gjitha. lirë? I ngjova të gjithë banorët Po, me vëmendje po, dhe që kush ka mendimin e vet. po, Por për të thënë pak real dhe për të qenë pak burr real po. dhe tradicional për të mbrojtë pronën, të gjithë të banorë që fëllen e kanë humbur ekuilibrin për të mbrojtë pronën e vet. Po pse? Për shkak. Sepse një pushtet i qeverisë Rama me këtë festën, të gjithë të banorë dyshu të capton për të fitu festja. Mos një ta shumë se du mojnë prona, du mojnë lulla, du mojnë malet. Te.
A gjon. Dhe këto u capton për ta festja u morë pronat. Hiku kjo. E ke fjalë për kryetarin e bashkisë? Bashkisë. Po. Dhe duke qenë që ajo është përfaqësuesi lagjes Krosa, që folja ti para, ne jemi gjithë banoj, jemi vëllezër të gjithë. Jemi këtë kemi mbron gjithë, nuk është pronë e vetja. Këtu, përmes me zonë emra, se unë kam një etik tjetër Po, vi i nga lëm një emrat port atje, tjetër. ne duam fenomenin. Po. Gjysma e këtive njerëzve për këtu, ideja që në qep kanë zonë marajt këtive shokve. E kanë mjellë, e kanë pronë. Jo një, mbi 10. Kjo ka qenë maraj. Dhe kur e votun të festën, ajo e boni pronë bashkisë. E ka bashkia pronë këtë të va ka mortive. Se këto, një minut për Ta nuk miratuan që të Bravo, ndoj... këto kanë firmos, ai që përfaqësuesi lagjes Krose, të gjithë ato fisi Krose, kanë dhonë firmën për ta morë. Jo, vetëm për 1 hektar kanë dhënë. Një minut, nuk ka përcaktuar 1 hektar. Një hektar. Ullutë. O komendim. Leta thot fjalën vet. Okej, o s'ka lidhje. Shumë të qartë. Gjodalin, gjod. Ato për e një mosjetër. Lede, gjod mund. Adem Gjosh, orë të tri, gjod mund, Jo, gjod. jo, ka drejt me vet ai. Ju po Adem thoni Gjosh fjalën mo. tuaj, po fjalën. Unë përgjigjen në fund më burr. Adem Gjosh mund. A ke Dhe firmos nuk ka- për një? Jo, Një prit. minut. Jo. Për prit. 5 delim. Jo. Jo për 1 hektar, për 5 delim. Jo. Ku e kanë morë këtë drejtot firmosi këmarajnë në katoni? Ku e morë? Ta mbarojmë një çikës, ta Ku e mbarojmë. morë zotëri? Ta mbarojmë pak. Në Marat katonit nuk firmoset fara. Sepse unë nuk po bëj. Ku shon do që firmosin? Një minut. Shikoj E shitën dhe e këto e firmosin, te jo, dhëm 1 hektar për të ta bim 5 hektar. Do të sjaroj një gjë juridikisht. Të thomë një gjë. Juridikisht. Një minut, do të sjaroj një gjë Ha, juridikisht. fol. Të lutem. Banorët e kanë gabim kur thonë dëgjes publike, dhe ajo që keni bërë me atë person e bashkisë nuk është dëgjes publike, është paraqitje projekti. Dëgjes publike është kur bashkia të merr çdo pronar më vete dhe ti firmos më vete. Tështë, jam dakord me këtë dhe nuk ta kundërshtoj. Por, kur e të paraqis këtë planin projektin, këto banor firmosen për 1 hektar i kin dakord gjithë. Po, Tani, e thonë këta, ja, e thonë ta se janë dakord për pjesën tjetër, se ku çojnë dele. tani, Po tani, 1 minutë tani, ata marim dhe në fund. Kur ku thoka unë më se jep një maran, as një delim. Fara, unë kam qenë i pari këtu që kam kundërshtu për ujë, për maraj, për çdo gjë. Unë. Këto talli kemi më toj. Ure për se jep një së të vamorin. Tani, është ndër. bëhet lafi që këto nuk kjo mund për ta morë marajnë e katonit, sepse çdo gjë një shikall logjikën kokë, nuk kep se ta morë marajnë e katonit, ti vështojnë 2 veta. Kjo logjika. Por kur këto burra që i ketu në shesh, e kanë humbë logjikën prej kohësh me këtë maraj, çpret perspektive, e burra me lera u s'kam pa, këto janë me lera këtë. Faleminderit. Mirë, faleminderit. Po, gjatë. Njërën rrët parë, kjo mraj nuk është sët. Po kjo ka qenë qish në stërgjishat tonë. Po. Kjo mraj është mbrojt edhe në kohë komunizmit. Kur ka ardhur të prishi sistemi i NBR-s, ka ardhur të prishi këtu që ta hapi për tokë buke, jo ngrenë kanë bërë peticion në atë kohë, atje në komitet qendror. Që në atë kohë? Ha, që në atë kohë. Po s'pyti Enveri. Ja, edhe në atë moment Enveri nuk pyti, po mas i hështë dhe baktit, u hapë kjo dhe na i hështë baktit ne. Nuk kishim qartë kërkëm ne mase, e hapi ishte mërna kloni. Po kjo ishte mraj katoni. Edhe në atë kohë mi thja që jo ngrit. Pra historikisht ka qenë kullot. Historikisht. Edhe arriti puna dhe i sët që u gaj një shok i jëni, katonari i jëni, dashamiri i jëni, edhe tha që arti të mbjep një pak tokë, të dhejtë panela dilor. Ai 1 hektarshit. Ai 1 hektarshit. Po me një kohë që t'japi me një vend që nuk je prodhim për shembull tjetë zhore, apo tjetë mos jap, se ka toka kullote këtu. Po. Që ne ku dishim ato gjënë gjallë? Po pra më thanë banor. Ku dishim gjënë gjallë, të shë kapitalizmi ajer. Ne i kimbi këto, nuk na i ka falë kush, për na i ka lanë së gjyshit tonë. Atëherë, pse mos i mbrëmë dhe ne? Nuk ka ra poshtë që të klimoni ka ra poshtë, pse ka ra poshtë kjo? Nuk bi poshtë kjo ti, jak mi dhonë të shamej torë, të bëj aj, jo tjertë. Me
shofim tjerë në këtu. Nuk ka tjerë, jak me dhënë gjush tash. Ta bëj haj vetë. Asnjë tjetër. Po ja dham bati 1 hektar. E pra, jo krejt, si thotë ka ra poshtë, nuk di poshtë. Shka e murët, ba ja ka dhënë 1 hektar. Po ja 1 hektar, po në Po 1 hektar. Jeni një marrëveshje. Po, marrëveshje. 1 hektar Kjo me është 20 marrëveshje. hektar lëviz shumë. Pranat e juja. Kjo marrëveshje jon me këtë. Ne nuk mund të shkelim në desa ka. Dalo limon, nalo. Nalo limon. Fshati. O limon nalo të shtë. Kur ka ardhur koha e demokracisë që u prishë sistem, na kanë ardhur tu, ne kemi nxjerr shok ton nga mbrajat. Po. I kemi nxjerr me polici, i kemi nxjerr nga mbrajat. A është e vërtet apo rrein? Po. I kemi qit. E ma thanë dhe Veshit banorët e tonë që tjerë. nuk ishin tokë. Edhe i kemi nxjerr. Na luten për ta dalë për frymsh. Që gabim bjorë që për ta dalë. Ne tham jo. Që ne tham jo. Me 7501 kjo nuk është ndarë. Ja. Është lëmë fshatëshe. Po fshatëshe. E kuptoj. Edhe ne tham jo, nuk, se po ta dash njëni e mjell, njëni ashtu nuk shohet lektoria mose. E kuptoj. Hi bodom tjetër. E qartë. Tham e jo, qartë. kjo të rrajnë, sikur ka qenë. E kuptoj. Sikur na ka lënë së gjyshi tonë, që ashtu të ngelet, Edhe është bë me vendim këshilli. me vendim këshilli, po, komune. Po. Me vendim këshilli, komune. Që të lehet me rakatun. Po mbrakatuni. Faleminderit. Kaq komun, Faleminderit, shumë faleminderit. faleminderit për jush që keni ardhur tu, Rrosh. qofshit nderuar. Unë quhem Bektash Jella, nga fshati Gjerice Poshtme. Të partë tonë kanë ardhur nga Blaca, edhe kjo me raj o blej me të partë kur bishin këtu duhet me pagu me rajnë, po të futëshe bëshë shpinë. Iksol. Po, sollat e Gjerice, sollat e Blacës, thëmë to. Unë me kadastër kam toka që ma tanë drinit, që e kam morë është tokë Maqedonëse, se është lënë, kur e nda kufit, ka shkoj ajo rridhje e ujtit, se cia me modhe, është vi kufiri. Edhe kemi tokat tona, drejt me shtëpia tona, kemi tokat aty ma tanë. Pra në toka shqiptare, Po, toka shqiptare në aty ma Ato tanë. shqiptare janë gjitha, po që toka tuaja, fshatet. Tonë, po. Edhe drini ka arë këte, ka ngel vi kufit, tokat ka ngel ma tanë. Shteti, pse nuk na e kompenson atë tokë që na ka ngel Maqedoni, na hap me tokë buke ne këtu që s'kemi, që na ka morë drini, po të shvit e për panele djellore, fshati Gjerice Poshtë nuk ka asnjë tapi toke, kështu certifikat pronësie. Tash si këtë tokë, që është tokë shteti, e kanë qytë ta, e kanë bën me njerë me certifikat pronësie. Si ka mundësi për ta shit pranë kant, u bën ka certifikata në moment. Kurse për fshatin, gjithë të banorë s'ka bë asnjë lloj certifikate pronësie. S'ka asnjë familje. Pastaj kjo gjithë te blektori, ku ta çojmë? Ja, unë kam kë fshin brenda. Edhe këto tjerë që gjithë këta kanë nga 5-6, edhe mi shën mu me vete, mi vjerë që ti kullosin këture. Ku ti shën ne? Jam 5-600 bera timta. E lop, plus, kjo fush, ka dhe bi medicinale. Ja, kjo është bi medicinale që gjatë verës mbledhin e shesin mojnë ka fshatën e Bukës. Njerëzit. Përjetojnë me këtë. Përjetojnë me këtë. Plus që blektoria kullot, kjo tokë, masi kur ishte ligji 7501 si mund tokat mi shetë që u hoqë sistemi komunist, e patëm punu komplet ka qenë e mjellë me tokë buke. Edhe me vendim këshillit komunës, ka qenë Bileçaj Burr, ka qenë në kryetar komune, jo, këshilltar ka qenë, këshilltar, se mrapa u bëgë në kryetar komune, edhe ka nërë me vendim këshillit komunës, na e kanë hekë, e kanë nërë me raj, se nuk kishin zonë këtë lagja, dikush kishte zonë, dikush jo, edhe kishin... Ja lanë për gjithë tjerë. E lanë për gjithë tjerë. Edhe i vetë Bileçaj Burr, se qaj si folë, Limon Leshi, ka qenë ai që ka hek gardët që... A, është e vërtet ajo? Po, gjysë me katunit kanë maraj prap. Po, që kanë hek gardët, tu i prish, si pa të pësur tokat e Bukës, tu i pa të mirë toka buke. I vetë i Burr. Ne kemi firmos, është e vërtet që kemi firmos Alush Tashës, edhe unë ka firmos. Po kemi firmos për 10 delim, edhe e dishim që ka tokën aty që e ka të rrethume, që është, edhe ajo është me raj katuni, po marshi se e ka zanë, po unë ka firmos, është e vërtet që ka firmos, jo veç unë, po kemi firmos gjithë, po mi fjerë para pjesën a qe, jo për ta zonë komplet, ku t'i shemë në të shikë, gjithë të blektori, t'i mojmë t'i shemë parlament, t'i shemë bashki. Pra ju hëngër në besë. Na bes. Po. Për 10 delimshi që ka aty në ta bëj,
se kemi firmos ato. Ama për jo, me hile. Edhe veti Dinama thot që do ketë kredimi që të marë uap 7.000 dhe 10.000 euro për të ngritë bujqësin, për të ngritë blegëtorin. Për të bërë bujtina. Për blegëtori. Për blegëtori. Po, blegëtori. Tërshi, si të vinë trit? Ti investojmë këtë vend kur u zapot blegëtoria. Kullota. Ja do pyes edhe të rinj këtu, ne kemi ca të rinj këtu. Ja, e kam një të rinj këtu, ata pyesim të rinj. Faleminderit juve. Ka qenë, këtu është brez kufitar bile. Nuk e di, ndoshta si kanë vendimet shteti me shtet, por këtu dim 500 metra është brez kufitar. Pra ne jemi në brez kufitar. Brez kufitar ishte tu. Tu po ti do ishte klonin kote nderit. Ka qenë aty më tonë. Shivat atë plepin atje, atje ka qenë klonin. E kuptoj, këtu të fuste plumin e nderit. S'kishe shans me po me gishtje të futesh. E qartë. Faleminderit. Tani, un kam një pyetje. Afrojme më këtej, më në qendër këtu. Unë kam një pyetje. Kam dëgjuar kryeministrin që thotë, 1, ktheuni refugjat, ndërtoni bujtina, do t'ju jap 5.000 euro. 2, do të hap akademi çobanësh. 3, do të ndihmoj me me stane të thjeshta çobanët. Të 3 këto deklarata do t'i dëgjoni në emision. Ne do t'ju japim 5.000 euro. Çdo djali dhe vajze, çdo burri dhe gruaja që janë në emigracion dhe që duan të hapin shtëpinë e vjetër të gjyshit të babës për ta kthyer në i bujtin. Kush ngul hu për të bërë një stan, po e nguli pa leje, duhet me shku me kap me i thënë çat do vlla të vazhdosh ngulësh e ca të tjerë që të rish këtu. Jo të shkosh ta kapësh dhe thuash pse po e ngul pa leje. Ne në 2018 kemi filluar një projekt ku të mbështesnim stane, ndërtimin e një infrastrukture të thjesht me shumë pak financim që i duhet barimve në stane. Do incentivojmë të rinj, do shkëmbëgjejmë, do bëjmë një akademi për ta. Ti futu në këtë profesion, baj, dhe ne do të subvencionojmë për këtë gjë, jo për krerë, thjesht për faktin që ti e mban tufën. Kemi këtë qëndrim të dikurshëm dhe këtë qëndrim të ri, panelet. Po, të vend panelet, ajo nuk e di se ku di që çobanët nuk e di si duja, për çfarë duja ato 5.000 euro për t'i investu, se unë kam pap një fjalë ku kam vu panele diellore, që i myllin, i rrethekojnë dhe nuk lajnë, jo me investu, po edhe mi pa konflikt me mu afru afër, nuk lajnë me kalu. Pra se rrethohen ato me tela? Logjikisht po, kështu ka kam pa unë, përgjithësi janë rrethekuar me tela. Këtu po i rrethekojnë me tela, jo që nuk ka me dhënë as për bujqësi, as për blegëtori, dhe as me hap akademi çobanësh. Po këto janë lojna, këto janë premtime falso, një qeverie. Me këtë vendimarrje, a do kthehen djemtë e Gjoricës? Po hikin, po e shkatro komplet. Këtu do kthehet çaj si do investoj. Këto 2-3 vetëve që ka bon aja, po që e ka bon menaj, ato do rrinë, që do marrin intereset e veta. Pa i mund të thotë që do punsoj nga fshati? Po kjo është një gënjeshtër e pa pame se ato panelet nuk kanë nevojë për punëtor. Ato thjesht kanë nevojë për një 2-3 kamera që i kontrollojnë vetë njerëzit edhe nuk ka si lloj gjëje. Thjesht do ketë shkatrim edhe asnjë gjë tjetër. Gjithë fshatarët pra ju nuk përfitoni asgjë. Ne humim. Se kush e marr një lop, shumica nuk kanë tokë. Ky ka 300 metra, ky ka një lop e disa berratin të shtëpi. Po. Përderisa ky nuk do dal, paktën mas 6 majt, po të vishë to mas 6 majt, do të shifshë plot. Mund të kishte 20-30 klop, paktën 20-30 klop. Po. Dhe mund të kishte 4-500 dele që do ishin tu fshu dhe i gjelbërim super, po të vish me 6 majt. Ose ktheu me 6 majt. Mas 6 majt. Do të gjejmë festën tuaj, do i gjejmë festën e Gjoricës. Do gjesh edhe trit. Grumull mund të vesh 20 makina këtu me çatri që dalin, kërcejnë, bëni diçka, vëse të investojnë, të pastrojnë, të rregullojnë, të vënë pak rregull, po këto po e zaptojnë. Këto po e grabisin. Përveç rrugës dhe ujësjellësit që e dim që janë bërë në fshatin tuaj, në këto 30 vite demokraci, çfarë është bërë për Gjoricën? Asgjë. Pra një ai ujësjellës që pati atë problemi nuk është funksional tamam. Nuk është, vazhdon mos jetë. Jo. Ajo që ka denoncuar Limani këtu para 2 vjetësh, vazhdon të jetë problem. Është problem. Fatkeqësisht është problem. Kanë deklaruar të pishur. Rruga hapet një rrugë, bën një kanal, me një lagje e myllin, me një lagje se myllin. Është turp, faqe. Nëse jeni me fat që keni atë rrugën, se ka fshatra që s'ka fare. S'ka fare, jam shumë dakord.
Tu po e zaptuan këtë vend, tu ka marrë fund. Edhe që ato 10-15 vet që majnë lop, majnë 200 dele, kush ka se jo gjithë, mos ta kanë ka shumë. Mon këtë një lop e marrë shtëpi. Ti vetë çfarë do bësh? Bëjmë konkret. Ti vetë me çfarë jeton? Po më shatë lop më jetoj në. Edhe ti me atë lop. Bi bish lop më jetoj në. Pra po mor ti s'ke ku ta çosh lop. Da presësh mes. Iku. Faleminderit. Kush është çoban këtu tani direkt me dele? Hajt. Mirdita. Mirdita. Jeni mirë. Po shohim juve që fshati nuk jam pjesëtar i kësaj lagje, po jam pjesëtar i fshatit. Po. Edhe unë kollostu në këtë zonë, se jemi një fshat. Po. Unë kam një sasi delesh që i kollostu në këtë zonë dhe po që se kjo zonë do mbyllet, ne s'kemi ku i qemë, se mal nuk kemi. Ky fshat ka 2 mera. Mera e Zogje, mera e Bllacës. Po. Po që se këta 2 mera do të zaptohen, këtu nuk ka mal për me shodelet masive. Në dhe bashkia nuk ka në gjendje të na sjell ujin malin e ku nuk ka dhe ujë se ka marrë për hidrocentrale. E kupton? Se edhe ujin në mal e ka marrë. Pra në mal nuk shkoni dot se ka marrë ujë. S'ka ujë vlla. Këtu si ka ujë, tu ta bën banela, ku t'shkem? Ku ti shem? Meqenëse se këtu nuk ka blegtori, do nalet gjithçka. Edhe tokat nuk do punohen më. Se ai që punon tokën ma shet mumisë. Ai që punon këtu nalet një zinxhir komplet. Ai që punon tokën shet jonxher mu, ai që punon tokën do më jap me qira, mu që kam bakti. Edhe kurse merr ajo ballancon komplet ekuilibrin e fshatit. Meqenëse këtu do bëhet kjo punë, baktia do hiqen, do hiqin malet thata, malet nuk kanë ujë, çdo gjë do vi drejt shkatërimit. Shkatërimit. Po qëse do jetë toka lirë, dikush mund të kthehet nga emigrimi që të bëjë një investim për blegdori. Se këtu blegdori me gjithë, këtë çoban, ku kanë qenë këtë çoban. Të gjithë. Nëse ka radhën kjo lagja këtu, nesër ka dhe lagja ime, se dikush thotë se nuk je pjesëtar i kësaj lagje. Unë vërtet nuk jam, po thirri që të mos vijë edhe kjo lagja ime nesër mas nesër. Pra ti po i bën paraprit, të keqes. Unë tani për momentin tu jam misafir kollos tu, ky ka delet e veta, ka marrë me kollos delet tu sot, më kalu pranverën. Qoftë se kjo punë do bëhet, nëse do mbyllet, atëherë qeveria të na lëmërojë kohë me para, të heqin baktin, 3-4 vjet para, 5 vjet, ose të bëj sistemin e Enver ti mbledh të gjithëve, mos ketë asnjë ta ketë tokë lirë dhe ta bëj çfarë. Vota si zot tjetër. Po më Enver Hoxha ishte diktator. Po kjo më keq. Se kita po ndryshe, kita volën nga mbrapa. Enver Hoxha dilte drejt përpara, kurse ky del nga mbrapa. Kjo ka më stil. Ka thot rrik do mos e i rit punesh vendon. E ka thot ti mbyll komplet rrugën, ti mbyll këtë drejtimet që të mos i vësesh, mos eci përpara. Ktu kjo lagje ka shumë njerëz të mirë, ka shumë njerëz bujar, se unë kollos 500 dele këtu i kollos në për tokat e këtyre dhe s'ma fol as i fjalë. Po. Dhe për këto u thon faleminderit shumë. Dhe këtë bujari që kanë këto e shfryzojnë disa të tjerë, e qove, që ti po i kupton vetë se si janë disa të tjerë. Që mundon të bëjnë të plane që të hedhin hyjësiva aty në njerëzve që janë njerëz të shenjtë. Ne kuptoj. Janë njerëz bekuar, nuk janë njerëz. E qartë. Unë fakt desha thosh edhe i fjalë fundit para se sa të kaloj me tjerë. Kosova e bëri 30 euro për dele, subvencionin. Si është në Shqipëri? Shqipëria është mizerja, 12, po ne punojmë për pasionin, më tepër se e kemi 12.000 lekë. Vazhdoni me 12 jo. Ne mbijetojmë këtu. Nuk kemi si në Kosovë. Ne kemi për mbijetesë, për me jetu me zorë. E kuptova. Faleminderit. Ku i ke shkopin? Ata morën shkopin? Se të shkopin nga fshati i Gjerit. Edhe unë po banoj këtu, po jetoj me delet. Po tani këtë pjesë duhen që të bllokojnë. Si të bllokojnë këtë, ne kemi marrë fund si blegtar. Sa veta bësh në shtëpi? Veti 4. Jeton vetëm me dele? Vetëm me dele. Sa dele ke? 200. 200 dele. A jetohet me dele? Me vështirësi po jetohet. Me vështirësi. Pak të lëndin, jetohet me delet, pak të kullot? Pak të kullot. Do të mi shit me ik fare. Me ik fare. Edhe në thritën e në Peshkopi, drejtori i bujqësisë, që na përkraj nga shteti, që tha do jap ka 60 euro për kokë, një kohë që nuk është e vërtet. Ju ka premtuar 60 euro për kokë? Pra një muaj. Subvencion për kokë 60 euro? Po e bëhet me vendim qeverie, s'u bëhet me vendim bashkie. Vendim qeverie. Ju jemi 12.000 lekëshin. Po. Aktualisht 12.000 lekë po marr. Sot do në me blokuar dhe këtë, ai nuk na tregoi që do të bllokojmë, që të bëjmë panele dillore. Edhe sot që të bllokoj këtë, unë do të ishis, do të iki fare, nuk them. Ku të shkosh? Të iki si gjithë tjertë. Në Europë. Çfarë do bësh? Do prishësh kopën 200 kokë? Do të më prisë, se kështu e kemi ne shqiptarë, sa mundom të ta ndërtojmë diçka. S'mund t'ja vëmë kapucin,
edhe do të me shkatru me ikë. E qartë. Faleminderit. Pa mëra, faleminderit. Këtë fjalën që tha kolegu im, që do ikim, këtë ta harrojnë të gjithë, se ne kemi lind këtu dhe kemi ca varra ti ma thonë gjithë. Dhe çdo njeri që thotë unë do iki për venit vet, e ka shumë gabim, se këto qelpsira që jetojnë akollës këtë duan. Që të ikim ne dhe të jetojnë këta. Po as ti do ikish, as unë do iki. Ti do rrish tu se këtu ke leje dhe unë do rrej atje në lagje time se do të kam leje. Okej. Ne do jetojmë tu dhe nuk do ikim ta dinë të sigurt se këto këtë presin, o shokë. Këto presin që të ikim ne dhe të bëjnë dasëm tu, po nuk bëhet dasëm shtëpi hujore. Ne kemi lind tu. Dem baba dem, jam stërnipi Sal Markës që ka luftuar për këtë vend. Po, jam stërnipi Markë, jam dem baba dem me bakti, shtëpi e ndershme, pa asnjë lloj historie të keqe. Do jetojmë tu, do punojmë tu dhe nuk po ja falim vendin njerëzve huaj, kërkuj si hak. Do flasësh? Hajt, jemi drejt fundit. Drejt fundit. Jam Tomor Cami, nga fshati Gjeric. Dhe unë jam një nga familje që s'kam firmos as me parë dhe as tani. Pro projektit e paneleve diellore. Dhe do jem gjithmonë kundra oligarkëve dhe qeverisë të korruptuar. Por unë nuk shoh asnjë gjë nga bashkia, sepse këtu nuk ka 30 vjet janë rrugët pa bon dhe kanalet që vaditës nuk po funksionojnë. Ky popull lufton për mbijetesë. Kosova është një shtet nga 20 vjet që ta përgëzojmë që është shtet i superfuqishëm dhe jep supervizione për baktit, jep 30 euro në vit, nësa shteti jo nga 100 vjet shtet dhe jep 12.000 lekë të vjetra. Është turp dhe marrja e Zotit që ta kuptojmë gjithë vendi. Kjo ishte fjala ime dhe dëshiroj që çdo komunitet dhe çdo popull të dalë kundra oligarkëve. Ju përshëndes. Faleminderit. Miqtë mi, këto janë fjalët e banorëve Gjoricës poshtme. Kemi qenë dhe më herët. Atëherë kishte probleme tjera. Sot plus atyre problemeve ka dalë problemi i kullotës. Banorët e thanë troç, marrja e kullotës, të paktën për një lagje, në këtë lagje ku ndodhemi, do të thotë falimentim. Kyçje e biznesit, kyçje e jetës, kyçje e shtëpive dhe ikje jashtë. Banori e tha qartë, ne jemi shqiptarë, ne nuk ikim nga Shqipëria. Ky emision ka qëllim pikërisht të çojë zërin e qytetarit, që shqiptarët do vazhdojnë e do luftojnë me thonjë për këtë vend. Emisioni i rrallë do të jetë në një tjetër zonë të Shqipërisë, e kemi thënë do sjellim zërin e shqiptarëve pa filtra, pa censurë. Deri atëherë nga unë Erion Skëndaj, kalofshi sa më mirë.